abre pun e kjeqe që kemi punu që tu në që të zyre për punësem ymrin ma hangër, të li far njeri, edhe kjo shkolle pa punësis në ka orë, që ka, of. Oh, e sa ka të va veqin. Shurë sa aplikacioni mu ka bon, hasoni, dini, lazimi. A o shkush nëmë? Po, po, që e irda. Hajde, osh, hajde. Jom hi mas, në ashtë ta shprik shpona. Ska lidi, ska lidi, hajde, urna, urna. Dil, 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 urna, urna, urna. Po, po. Mirë, a mojt, a lëta, ta që shka lëta. Po, qëfar të lëni punë, s'po ka marum, ku më lëta, dhe gja? Mirë, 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 qka keni orë këtu në zyrën të orë, për shka, për shka? Vala, ju marë me hek një dhamë. Për shka jo orë, ju marë për me lypë punë, me gjithë punë. Me gjithë punë? Po. Të na? Po, vala të ju. Shka me... Dhe jo që nuk bese që të karate na puna që t'ka hupë në ikonë, të speshone. Ja, ja, shpe dhamë, kështu mu më hupë puna, mi ju marë me kërku punë e djaleshe. A, me kërku punë, me kërku punë. E mirë, mirë, kështu në regullë, qka... Qka punën ti, qka për shumë? O, si jam mërë të punu, kur gjo, për shta për tham ju marrë me li punë, është një, se si jam të punu. O, ti, oqë, nuk po të vesu në qka punën kështu, përmlej, për di, po, qka kështë punu për shumë? Kësha drejtu banona. Kësha me kësha përën, kësha. Kësha, vëllaj. Hej, ku ku për mu, mirë, okej, oqë, dërë ka ma si vinë edhe u kry puna, së është problem. A, po të hangë shë imë në tipë, nuk po thamë se të vinë, po të regëmë qka ki të kryjë në përshamu të tipë. Ola, i këmë kryjë drutë e dimë një të krejtë. Jo, bre, ashtë, nga më se jem tu keq kuptu me ty, nuk po të vesë kështu, po të vesë për shkollës, a ke kryjë në shkollë? He, unë e bashkë me djemë të mi e këna kryjë një shkollë, a ma vishë punime të vrashta e këna kryjë. Kështu, a e njef internetin? Valla, si figurë, se më t'jen dollat në Gjermani, familiarisht. Vy qështu si figurë, e njefa. Ta si kalëzë. Mirë, e-mailën a peqel në jërë? E-mailën, valla, e qeli verës ma shumë këtë botë në zetë, vy që mu ajeruës pak që në kalli. Në regullë, këtë përfu kështu, me anglisht shka jeni? Djemë të migjes, bobat vlozhen. Në regulloq, a di shka, del lista edhe... Kret listat, i listat i kina prejtë të shpija, s'ke mas një, kret. Ja, përshri është, edhe i pas ke shqit drut, kret. Verës i kina shqit, verës. Qashtu, një, del lista në dera, të e këshyra për del emne e jo. I lirje, mund me shku. Për shta kina ljuftu. Po, a? Po, për me ko i lirë. Haj. E, pas ke ftyre në shtrikës, o, njeri, o, tre palidhje. Haqëne, haqëne, ik, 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 ik. Shkemi njeri, ej. Ti, shkemi ti? Valoj, shumë trip këke dhe ti si, a, ja. Falndej, shumë, edhe ti këke shumë dip. A? Mirë, mirë. Hajte i lutë na, ma jep një emrin. Amni, leo tre, ma ma o tri nga më thrasë në shkort. Ti, Leotrim Tringa, mbjemri një lutna. Mbjemri në njërë, nga kanë kollën luft nuk e kam. Ja, bro. Po, vëlloj. Shumë pun vika keqa. Ja, jemë s'ta njërë mërë, se me tor keq. Ja, shumë pun vika keq. Jemë mërë vika keq, se ti vjen ati që nga kanë kollë, ty s'ko shka t'vjene njëri. Po, dhe, jo. Po, më s'ta njërë. Bashë që si punëtore për navineve, që si punëtore bashë për navin. Mirë, shumë Urna? Shkollën, qëfa shkollë e ki? Aha, shkollën i njëri, një njëri shkollën e këmë, dhe të të konkrypë i klasës parë, dherë në klasën e nëndë, filorën, apë din? Ma të i pëshim 4 vjetë, më shku në deti, ati që jemë rëzitë njërë, kek njënaj, që shumë kanë mjetë vijatë, dhe shkë njënaj. Urna? Po tani mas shkollës filore që akon? Po mas shkollës filore njëri tani e këm krye fakultetin 4 vjetë njëri. Mas një apet përshimi më shku në deti. Për shka? Mjek vijat. E qysh ti, e ke kry fakultetin pa kry shkollën e mesme? Për njëri për trep në familjarisht që ashtu e kry në një herë. Fakultetin tani kry në shkollën e mesme, ati për me kon ma interesant, apë këpëtan? Për me po. Me anglishtën e një ofër heq? E për një blok banisës të në mjetë që aty ajë, dhe më thonë është me një herë. Një për një përverë që shtu. Për më nej... A e njef anglishtën? Për më njëri për një luftin a kom bashkë, atë për njëri mirë është anglishtja. U staj fik mikirik pik pik pik? Hej, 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 mos shoj. Nuk qova se me të shoj të thëm pak ju.
30. Mirë, ti, kështu, ati shka, mirë në regullë, është gjithë shka është në regullë, mund është me dalë. Më kom punu dhe përpora njëri. Ku ke punu përpora? Ha? Kom shti i perdën shtag. Po? Perdën shtag? Po, njëri, kom shti i perdën shtag. Një euro ki metrën me shtia, diso shpiti shtie. Rap, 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 tap. E ti tërsa që ka... Ti tërsa dhe në për ceremoninë, në përdosh ma rej shuploka. Tri shuploka, 50 cent. Tri shuploka, 50 cent. Po, së rizisht. Shumë të interesant. Shumë të mirë. Shumë mirë. Ashtë ta palinë që kesha më më falë. Ja, e shë s'ka lidi, ta më më falë. Ashtë ta palinë në shtashtë ta më mora kështu. Ta më puna. Më falë, po zotë. E mirë, kështu me komësi që ka je? Urna? Po më në qëfar ku më biki? A, jo, ma, për zirë, ashtë të kemë më nolë. Për me, zë kemë më nolë shtrika, sa shë, oj, shtrik, nale më raftë të busin, zë kemë nolë, jesë ta nolë pasën, nale më raftë të busin, oj, shtrik, nale raftë të busin, a ti me thashtë shurbona në vërqishëm të le, shtrika me shto, me fshisë, më bëth. Rizës po, e të më bërë shumë nërvëzë njëri, po ta mja grif ftyren, po ta mja grif, ja bo si zebra ftyren. Shoferi femën kja? Jo, jo, ke moshtë, mo krej shtrike, krej shtrike, sa se të pjerë shqit flek mi lidhë kështë. Lirisht një lirë, mirë unë, si vini aty të dhonat i mora, së është problem. Që mora njëri? Dhënat, dhënat e tua. Po përse mi mora dhënat, unë i erdha me mora diçka, se dhënat qysh. Qysh bërë, e erdha me mora diçka, që ka i të dhënë? Në shë, okej, më falj, pra. A di që qesë jashtë? A, jo më zga bërë më qitë jashtë, se këtë pi këthejnë, i gjolli hodhën, s'ka shku në Ungari, pe këthejnë, ka kur që pe jashtit. Vani unë është i mirë. Po tham, dil jashtë, dil, i lirje, vazhdo. I lirë je, dilja. Po i lirë njëre, se s'ku mjë të kërkëm, se më të pekon i lirë, për që ata këna liftu me kënë të lirë. A po a? Hajë shumë. Hajë shumë ka ke përbunë. Ke shumë bërë. O, madmazel, urnani. Hajë, s'kuptova. Madmazel, zënjush, tash, vich, urnani. Ko martë me apliku për punë. Ko shtë kalon të i tash pa punë ty? Ko shtë që të kalon pa punë ty, maj? Urna. Qa dohet me pas për me apliku këto për punë? Jo, ti kejti paske. Ja, përsa, njëzët, ti kejti paske. Jo. Me nova naj dokument shkollë, di që ka të kryme? Qysh? Shkollën, dokumentin. Qa pa të vinë shkollë, ajmo, qa pa të vinë shkollë, aj dokument, të kur që një letë, sen. Po, më rëndësi me kodin në vetë, kështu. Ja, po ti, kejti paske, kejti. Se më do këtë të kalë gjithë? Po, futësa pak. Pes, shtatë. Qa bo? Mirë, më është me njësë nesë a rogës, për më nejë punës me njëherë 500 euro rogën e ki nesë a filë, si t'ja njësë? Po, po. Qysh 500? 500, filë, si t'ja njësë më nesë a punës, 500 euro ki rogën, lirë ishtë, a e lidhë që to? Po, po. O, 700, vallohi, nesë a s'ja njësë a filë. Falë, a e mirë? Që më rëqa ki? Një vdekje klinike, pota. A, në gushlime. Falëndirë. Në gushlime. Mirë, a ti shkallë, ti... Po më ne 5 sotit, jo 5 sotit, po... Pe djetë bili je punësurës, pa një mujve, pa 2 mujve je punësurës ti. Kre, kote sotit, je punësurës që sirë, vishë haqë këmë e pimë kaj kofë. Kofë? Po. Më falem i ndirit, s'pi kofë. Ua, për shka dush, më të e mujtë sartë, shka dush, vishpim t'i shka kësërës, ti pot, kre! Pa thëjnë, në kësërë s'ka punë, për s'ka punë tërë, se s'ka punë tërë punë, kësa dush,